Përshëndetje, mirëdita, jemi në transmitim të drejtë për drejtë. Jemi në ditët e fundit gushtit edhe zhvillimet më të rëndësishme politike priten në shtator. Formimi I qeverisë re, po ashtu edhe seanse parë parlamentare, apo edhe roli I opozitës që do të rikthehet pas më shumë se 2 vitesh në kuvend. Gjatë ditës djeshme, kryeministri Rama mblodhi në një takim ministrat dhe bëri një bilanc të mandatit të dytë qeverisës, duke bërë me dije se javën e ardhshme do të zbulohet edhe qeveria e re, pra qeveria Rama 3. Për situatën politike, apo edhe për strehimin afganëve dhe rolin e opozitës, do të kemi mundësi të diskutojmë në këto momente me zotin Ben Andoni, analist. Përshëndetje, mirë se vjen, kënaqësi që jemi së bashku në diskutim. Në ndeshme, kryeministri Rama bëri një bilanc të mandatit të dytë qeverisës. Normalisht, pa tjetër I prekur e temi nga tërmetja apo edhe nga pandemia. Në përgjithësi e cilësoj pozitiv. Për ju, zotë Andoni, si ka qënë këj mandat I dytë qeverisës Rama? Në fakt të ndarë në dy segmente. Në atë që ka lidhe me perceptimin e zotit Rama dhe atë që ka lidhe me perceptimin e njerëzve të zakonshëm. Për qytetarin shqiptar, për hirtë vërtetës, pandemia dhe sidomos tërmeti, pasojët e tërmetit, kanë qenë të jashtëzakonshme. Dhe jo vetëm këto, po kohë më përpara, ndihesh që ritmi I ulët e ekonomisë tonë dhe nga ana tjetër ajo që lidhet me pagesën dhe me elementet e tjerë ekonomik të vendit tonë, me indikacionet ekonomik, në mendimin tim, fakti që për shumicën e individve shqiptar, ka kohë që rroga nuk indeksohet, ka kohë që publiku, shtresat e gjëra, nuk indeksohen në lidhe me parametrat e inflacionit dhe tjera, unë mendoj që nuk mund të quhet arritje madhe, pa çka se justifikimi është plotësisht I pranueshëm. Tërmet pandemi. Po, ndërkohë që mendoj që kryeministri me ty akte shumë të mëdhaja, gati mbi natyrore. Në fakt, pandemia nuk mund të quhet një akt natyrore, sepse akoma njerëzit janë ndërmjet asaj që është krijuar në laborator dhe pandemis, por gjithsesi një fenomen, një që mbar botërore, mendoj se ka dalë të mbijetoj. Dhe besoj suksesi më I madh për zotin Rama ka qenë mbijetesa. Nga një anë mendoj që një ndim shumë e madhe I është dhënë nga opozita shqiptare. Edhe sot e kësaj dite, ku shikon zërat të ndryshëm nga opozita shqiptare, aq të qartur, jo kritik, por vazhdimisht të themi mohues, kadereja ka disa fjalë, disa neologjisma të krijuara shumë përshtatshme për këtë, kjo pjesë mohimi shumë e madhe ka bërë që publiku t'i besoj çdo lloj politike të ardhur nga ekzekutivi shqiptar. Dhe duke ardhur me drejtë ka jo që thoni ju, në këto dy segmente, unë mendoj që nuk janë më shumë të sukseshme se sa qeveria e Zotit Rama ka rritur të mbijetoj me sukses. Ndoshta është thënë po thuhet pak në mënyrë me eufemizm, por ka qenë një luftë shumë e madhe për të mbajtur ekzekutivin me njerëz gati të panjohur. Një pjesë e tyre janë gati të panjohur, pa kontribute reale në fushat përkatëse, për të çuar politika të tij përpara. Në fakt gjithçka do duket në mandatin e tretë. Për arsyen e vetme që tani do kemi një opozit e cila duhet në parlament. Do kemi një ekzekutiv I cili do të tregoj dhe pjekurin e Zotit Rama. Unë mendoj se pjekuria e vërtet e Zotit Rama dohet në mandatin e tret. Nuk e di se sa do reflektoj me kritikat. Me gjitha të ju e keni parë dhe vetë që qofë Zotit Rama, qofë pararësit I Zotit Berisha, reagojnë shumë nga dalë dhe kritikave dhe kjo vjen ndoshta edhe për shkak të bordeve të këshillimit që I kanë, të cilët o nuk I marin parasysh farë, ose janë njerës të cilët nuk kanë një lojnë dikimi. Zotë Andoni, nëse letemi perifrazojmë kryeministrin në atë vlerësimin apo kritika që I kishte për dikasteret saktuara, një farë mënyre vlerësoj shëndetsin, dhe ministrin Manastir Liu, infrastrukturën,
dhe kishte kritika për turizmin apo edhe për arsimin. Nuk e di ju ndani apo jot një din qëndrim ose më sakt në vlerësimin tuaj cilat janë dikasteri që e kanë bërë detyrën e tyre gjatë këtij mandati dytë dhe ato tjera që nuk e kanë bërë apo meritojnë kritika. Unë shikoj që të paktën ose ne të dy mund të gjykojmë pak me informacionet shumë të kufizuara që kemi, sepse Zoti Rama, qeveria e tij, për krah propagandës shumë të madhe që bën, e ka vështirësuar shumë, i ka vështirësuar shumë kanalet e komunikimit të medias me institucionet, me dikasteret e tij. Ka një të vërtet për turizmin, por mos të harrojmë që një pjesë e madhe përgjegjësisë bie mbi pushtetin lokal, dhe pushteti lokal është prapë pjesë e majorancës. Ku Zoti Rama ka një peshë shumë të madhe të njerëzve të cilët ka sjedhur. Për shembull, ai ka marrë kritika shumë të mëdha për Zotin Leli në Vlorë, dhe megjithatë ai e rikanditoi. Dhe ai në këtë moment ku flasim e ka futur një krizë shumë të madhe Vlorë me një lloj konflikti gati artificial që ka krijuar me kryetarin e bashkisë, që për hir të vërtetës unë mendoj se ka shumë probleme. Dhe Zoti Klosi, i cili është minister me disa kryeministra, besoj që është më shumë përgjegjës për politikat e turizmit, se sa për të themi për pjesën ekzekutive në teren, ku kuptohet brënda ke agjenci turizmi, brënda është dhe ministria vetë, po është pushteti lokal. Pak një problem këtë që kanë qënë me mbetit e tjerë është se e pushtetit lokal. Dhe diçka tjetër, Zoti Rama duhet kuptoj që ligjet të cilat përcillen nga ekzekutivi nuk kanë të njëjtën gjatësi vale në qendër, është parim fizike, me atë që përçohet në pushtetin vendor. Në pushtetin vendor, sidomos në periferi. Kjo për arsye kulture, kjo për arsye perceptimi e tjera e tjera. Të mjafton për shumë një dhënë që ka qenë para disa ditësh në media, që është zbuluar mbas një search-i, që 45% në Mosgaboj e administratës son ishte pa arsimin e dur, ose pa arsimin e lartë në Mosgaboj, ti kupton realisht që problematikat shumë të mëdha fillojnë nga vetë qendra, nga vetë ekzekutivi. Dhe unë besoj që një lider i mirë e fillon me një mea culpa. Dhe pasaj përcjell gjërat tek njerëzit përreth. Besoj që zonja Kushi nuk ka pasur mundësin që të bëja asgjë, domethënë me kohën shumë të kufizuar. Gati një vit që ka pasur. Nga ana tjetër, vetë ekzekutivi shqiptar është kreti pa qartë me politikën arsimore, ligji arsimit, ju e dini që ka ngelur pak. Të mjafton të flasësh me studentët, të mjafton të shikosh kurikulat, të mjafton të shikosh mënyrën se si zhvillohet i gjithë procesin në arsimin e lartë, dhe ti arrin të kuptosh shumë mirë që reforma arsimit lartë duhet të bllokohesh që në momentin kur është shpallur, dhe jo të mbrohesh në atë lloj mënyre. Dhe nuk mund të bësh përgjegjës për përgjegjës zonjën Kushi. Unë mendoj që i gjithë ekzekutivi shqiptar duhet ta kthente gati në kaos pjesën e arsimit të lartë, sepse ajo e buston, ajo i jep një shtys të gjithë zhvillimit të vendit. Po kjo nuk arrin të kuptohet. Është diçka që ne të dy e diskutuam pak më përpara. Shikoj një rol krejt të munguar, megjithëse mund na quajnë pak të dyve në këtë moment pak si të çartur, rolin e Akademisë së Shkencave. Është dhe do të jetë, nëse do ekzistojë ashtu siç ka qenë para viteve 90 dhe që u shkatrua nga qeverisja e Zotit Berisha, një lloj institucioni që duhet i paraprinte zhvillimeve të vendit. Dhe nëse Zoti Berisha prishi varsin e institucionave dhe tjera, nuk bëri diçka më shumë Zoti Rama, megjithse ai mendon se ka reformuar në kohën tonë, dhe ti shikon mënyrën se si po përballen me pandeminë, ose të paktën ai raporti që dhan për arritjen e imunitetit të tufës, dhe ti kupton që gjërat çalojnë.
Për sa I përket institucioneve të tjera, unë mendoj se zonja Manasirliu ka qenë administratore e mirë, më shumë me pjesën e propagandës. Nuk shikoj që spitalet, me gjitha të arritjen, duken shumë të madhe, kanë ndonjë një përmisim të dukshëm. Dhe këtë po të them për shembull, po të jap vetëm rastin e një pavion që njoh për shembull hematologjin, ka problematika shumë të mëdha. Ose për shembull pavionet të tjera problematika shumë të mëdha. Diçka ndoshta mund të thuash që urgjenca është përmirësuar tek ne, por një njerëz që është më I specializuar për këtë mund të thotë gjëra akoma më shumë. E kuptoj. Dhe me radhë të themi dhe ministrat e tjerë, për shumë, që përse do malironi dhe këtë... Pa tjetër, po gjithësi kritika dhe punë që nuk janë bërë, pa tjetër mund të ketë, po ju keni, kanë indikasteri që keni një lojë vlerësimi, që le temi është bërë maksimumi edhe në ato situata që janë, apo edhe në faktin që kryeministri Rama është ai që ndoshta lë pak në hije ministrat edhe I del vetë për para çdo gjëje. Edhe që të mos ju ndërpres edhe I den. Për shumë, juve Televizioni juaj ka paraprirë jashtëzakonisht situatës së zjarreve në vend. Keni qenë shumë aktiv. Po. Dhe të mjafton vetëm kjo situatë dhe ti kupton ndërvarsinë e ministrive. Ti kupton mos efikasitetin e strukturave që duhet të merreshin me këtë proces. Ndërkohë ti e di që çdo vit në këtë kohë temperatura do ngrihet, madje po ngrihet gati jashtë parashikimit. Po tjetër. Ngroja globale. Ngroja globale është një proces I cili duhet të paraprit tash dhe studimet e ardhshme, madje edhe fokusin e ministrive. Ju e dini që grekët kanë filluar një gjykim të tillë. Nuk e shikon që të jetë bërë tek ne. Ndërkohë që mund thuash fjalë të mira për ministrinë e jashtme, në sensin që është një institucion që gjithmonë më shumë që nga koha e Zotit Ditmir Bushati, ka një sens për të qenë avangard të dikastereve dhe për t'i paraprirë jo thjesht lukut modern, po për t'i paraprirë interesave të përkatësisë shqiptare. Neve jemi në disa marrëveshje ndërkombëtare, në disa lidhje tashi. Unë shikoj që ky institucion është jashtëzakonisht efektiv dhe ka treguar veten. Këtë shikoj, nuk di të them për zonjën Balluku, për thjesht faktin që është krejt ndryshe propaganda me krejt ndryshe atë që shikojmë në teren. Rrugët janë prapë, shumë të ngarkuara, këto vepra të artit të cilat duhet të mbaronin. Vlerësime për aeroportet, jashtëzakonisht, dhe do doja të respektoheshin afatet dhe të zvogloheshin çik propaganda. E kuptoj. Zoti Andoni, unë do t'ju pyes pak, sepse javën e ardhshme, kryeministri bëri me dije që do të zbuloj kabinetin qeverisës Rama 3. Nisëm nga këto vlerësime, po nga kritika që ai bëri dije, mendon se janë një lloj shenje e disa emrave që do të konfirmohen dhe të tjerë që nuk do të konfirmohen, dhe ju personalisht, prisni surpriza, në momentin gjithmonë kur Edi Rama ka zbardhur apo ka zbuluar kabinetin qeverisës, surprizat nuk kanë munguar. Pa tjetër, besoj që do ketë surpriza e para për të mbajtur pezull gjithë kohon vëmëndjen e kampit madh socialist për të reguar që në familjen tonë ka gjithmonë mundësi për promovim. E dyta, Zotit Rama I duhet gjithmonë të ketë njerëz të cilët kanë një lloj luku I cili shpërqendron tensionimin e kritikave ndaj tij. Dhe këtë ka bërë me sukses. Në fakt, po të mendosh një konstatim, falë që ndërpres, në momentet që janë emëruar Evis Kushi, Ministër Arsimi, apo edhe Bledi Çuçi, Ministër Brendshëm, edhe kritikën nga opozita, ka të shkuan zero. Do në kjo është mund të jetë një lloj nuhatje, po ju mund të më thoni më mirë. Në këtë aspekt që ju thate, jo për... Absolutisht. Dhe ai ka leximet krejt të tjera, leximet që ne nuk mund t'i bëjmë për shkak të rrjetit shumë të madh që kanë në terren. Dhe unë mendoj që ka një qasje shumë të mirë që e ndihmon në çdo moment përballja me opozitën. Që do të thotë, duke I munguar kritikat
vërtet konstruktive. Zoti Rama mund të bëj të gjitha ekstravagancat e ti për individ të caktuar që të shpalosi politika. Ndërkohë që gjëja që na mungon realisht është që Zoti Rama, ashtu si paraardhësi i tij Zoti Berisha, e kanë shumë vështirë të zgjedhin personalitete. Po. Pra nuk pret një personalitet edhe të Partisë Socialiste në Rama 3. Absolutisht. E para sepse Zoti Rama pothuajse i ka prerë lidhjet me individ të cilët kanë një lloj stature. Dhe e dyta, Zoti Rama nuk është shumë i hapur ndaj kritikave. Pa çka sepse ai mundohet të tregojë që është i hapur e kështu dhe kjo besoj do jetë një nga problematikat më të mëdha të mandatit të tij të tretë, por ka një mësim shumë të mirë që vjen nga Zoti Berisha, që në çdo moment pillet kriza dhe vëmendja shpërqendrohet në gjëra krejt tjera. Ju e keni parë që në ditët tona, nga pjesa e Kabulit, ku ju e dini, nesër fillon evakuimi gati masiv. Po, sepse janë ditët e fundit deri në 31 gusht. Dhe autoritetet amerikane po bëjnë të gjitha gjërat që të marrin sa të jetë e mundur për të nxjerrë jashtë vendit. Dhe Zoti Rama e shpërqendron vëmendjen nga pjesa e afganëve të cilët do vinë në vendin tonë tek ekzekutivi i tij. Unë besoj në gjitha këto ditë do flitet thjesht për individ të cilët do vinë në krye të dikastereve të ndryshme. Të kuptoj. Me ato të ditës së djeshme, pra të lloj komunikimi dhe takime ministrat, ju si mendoni ose si e pat, e përjashtoj kategorikisht Rama një lloj bashkëpunimi, apo nëse dhe mund të themi bashkëqeverisi me Partinë Demokratike, mos harrojmë që gjithmonë nga thënë dora është e shtrirë pa pasur një vit kuqe. Unë mendoj që në momentet e para ky lloj bashkëpunimi do mungoj. Do mungoj sepse do ishte efektiv në qoftë se Partia Demokratike do pranonte që në momentet e para rezultatet e sjellur. Ju e dini që ata do e kthejnë në kaos. Po patjetër. Atë që ata i quajnë si masakër të 25 prill. Si masakër. Dhe kjo do i mbajë të paktën në muajt e parë të pjesëmarrjes në parlament. Por unë besoj në të ardhmen me zhvillimet që do marrë vendi dhe sidomos me atë që pritet në samitin e tetorit që opozita të përfshihet më shumë në proceset e integrimit. Në fakt, disa sinjale janë dhënë. Dhe këto ishin në zgjedhje. Ju e dini që njerëzit që ishin përgjegjës për pjesën elektronike, ishe pjesa opozitës. Me gjithë problematikën që u tha, nuk mund thuhet që votimi në njësinë zgjedhore 10, mos gaboj, nuk ishte një lloj rezultatit të mirë. Ishte një eksperiment që tregoi diçka. Unë besoj që eksperimentet të tjela mund të shtrien tek pjesa e integrimit, sepse ju e dini që pjesa e integrimit është thjesht pjesë kolauduse ligjeve, me ligjet e vendit, dhe nuk mund t'i kushtoj asgjë brenda politikave që opozita i kërkon që ta marri për si për integrimin e vendit. Në këtë rast mund të fashisi dhe të themi ato kritikat pa kriter në disa momente për integrimin e vendit tonë. Megjithatë, në Maqedoni deri tani kjo nuk ka funksionuar. Të shikojmë se sa do arri nëpërmjet presionit, që unë besoj do i shtohet Partisë Demokratike në ditët në vazhdim. E kuptoj. Zotë Andoni, në momentin që ne po diskutojmë, kryeministri ka bërë një inspektim tek rezidencat e studentëve, që ne përmendëm pak arsimin, mirëpo le të themi edhe lajmi që është prodhuar, ne kemi në fleshin informativ që ka të bëjë me pandeminë apo edhe me studentët që ka thënë që mund të vijë një moment që të paktën vaksinimi për studentët mund të jetë i detyrueshëm. Ju më tha që keni marrë dozat e vaksinës, po te kjo çështje e detyrimit, nëse e keni një koment pa arsye, sepse ne kjo është diçka që tashmë ndodhi. Gjëja që më shqetëson më shumë, të jemi sinqert, është kakofonia e zërave të specialistëve për sa i përket pandemisë apo vaksinimit. Pandemisë dhe vaksinimit. Unë mendoj që nuk mund të bëhet e detyrueshme, por dua që të bëhet realisht e këshillueshme për të gjithë njerëzit, së mos pjesën intelektuale, pjesën të cilët janë të lidhur me publikun,
të bëhet një lloj ndërgjegjësimi që duhet bërë vaksina. Oh. Të paktën nga ajo që lexojmë deri tani, ne mund gjykojmë në mënyrë shumë periferike për sa I përket pasojave të vaksinave, tregohet që të vaksinuarit janë më të imunizuar. Dhe unë mendoj që me këto mundësi që ka Shqipëria, mund të shfrytëzohet kjo lloj mundësie për të lehtësuar njerëzit e tjerë. Mm-hmm. Nuk e di se sa do arrinë. Ne kuptoj. Për shkak të propagandës shumë të madhe që bëhet. Ne kuptoj. Do të dalim pak tek situata në Afganistan dhe po ashtu strehimi I refugjatëve afgan në Shqipëri. Është diskutuar shumë, kryeministri e ka marrë një vendim dhe që ditët e para e bëri me dije. Në gjithë diskutimi është ende nuk kanë mbritur shifrat që jepen. Ju si e keni parë, në radh parë me situatën atje në Afganistan, jeni pro apo kundër që një vendevës Shqipëria të strehojë një numër të caktuar? Dhe si e keni parë gjithë këtë debat? Njerëzit tonë që nuk ishte transparencë, vendosi vetëm kryeministri dhe kanë një lloj frike ata që kanë një të tillë. Mendoj që është gati panevojshëm, por nga ana tjetër, kur mendon që Zoti Rama pretendon që është vetë ofruar dhe ka folur për të që në samitin e NATO-s, unë mendoj që publiku kishte mundësi të para pregatite. Mm-hmm. Përse I përket ardhjes së tyre, mendoj që shqiptarët do t'i therrasin kujtesës. Ne jemi akoma një popullsi e cila me dekadat të tëra kemi qenë refugjat. Kujtoj jo thjesht pjesën nga Kosova, që është vendosur drejt Anadolit, e gjithse slavët e quajnë se u zhvendosën turqit, zhvendosit masive të shqiptarve për gjatë shekujve, po sidomos në kohët që ne kemi jetuar mbas viteve 90, dhe kjo duhet na bëj pak më mendje hapur. Mendoj që është pak barre madhe për Shqipërinë, por ti kur mendon që shpenzimet më të mëdha do I heqin të tjerët dhe ata do të tranzitohen në vendin tonë, unë mendoj që është një qasje mirë për vendin tonë. Vendi jonë mbi gjitha ka nevojë për të dhënë mesazhe dhe për treguar modele. Po. Modeli Shqipërisë, më vjen keq ta them deri tani, së mos në vendet e Europës, perëndimit është I njerëzve që merren thjesht me drogë edhe me krim. Dhe ata njerëz që merren me art, me sport, mbyten nga të themi nga imazhi këtyre. Që janë jo paktën e viteve fundit, po ndoshta mbyten nga kjo pjesë tjetër. Ky akt I shqiptarëve, mendoj që është akt I mirë. Mendoj që edhe nga ana tjetër Zoti Rama mund ta bënte pashtimin e publikut në këtë moment. Qoftë duke bërë dhe një mea culpa të vogël për pjesën e mos komunikimit direkt për shkak të rrethanave, kur janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë konfuze përse përket evakuimit të tyre. Atëherë si mund të jetë Shqipëria kaq e saktë? Dhe kaq unë besoj që publiku arrin ta kuptoj, arrin ta perceptoj. Diçka duhet ndalem në fund bisedës edhe tek opozita. Normalisht edhe opozita me pushime gjithë kësaj periudhe, mirë po në Partinë Demokratike, ishtë partinë e madhe në opozit, nisin në vizit të hënën ka dhe imbledhjet të këshillit kombëtar, por rikëthimi në kuvend, edhe më pas le temi dilema e madhe e Zotit Basha si lideri opozitës, se që do të bëjmë me Sali Berishën të shpallu në ngrata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Si e shikoni rolin e opozitës, se lëviz dhe parë që mund bëjë opozitën shtator? Gati inaktiv dhe problemi më I madh I Partisë Demokratike do jetë problemi tarimit të brendshëm. Mm-hmm. Që do të thotë grupimi I ri që duket që është pro Zotit Basha. Do të mendoj që ai grupim I cili ka qenë më afër Zotit Berisha është shumë më larg strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, duhet t'rregoj sa efikas është. Në qoftë se ata do vazhdojnë me kritika pa sens, që mund t'jenë në thelb të drejta, thjesht do shtojnë lodhjen e publikut për shkak sepse publiku ka nevojë për alternativa. Ka nevojë edhe realisht të shikoj vizionin tjetër të një force politike për zhvillimet e vendit. Ju thot me të drejtë për përballjen e Zotit Basha.
Unë mendoj që Zoti Basha duhet ta ketë zgjidhur në momentin që ne të dy po flasim fatin e Zotit Berisha. E ka zgjidhur, po publikisht nuk është... Publikisht nuk mund ta thotë, sepse I duhet edhe një ndihmë vogël nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe besoj kjo ndihmë ka për t'i ardhur në kohën e duhur, që ai të jetë më I lirë për ta shprehur. Dhe kjo shpjegoj... Po jo, mund ta parashikoni vendimin që ai ka marrë? Po shpjegoj që... Të paktën, ma sa mund gjykoj në këtë moment, por nuk mund gjykoj do të 100% absolutisht, të shikoj që Zoti Berisha do shmanget. Do shmanget? Do shmanget. Nuk di formën se si do shmanget, por besoj që do shmanget. Do shte jo që në momentin e parë, që ata mund si edhe një loj bojkoti fin të parlamentit, e ka bërë dhe erë tjetër partia demokratike, do më thënë përfajsojnë me njëri në momentin e petimit, dhe me këtë shtyn atë lloj agonie, dhe në ditët në vazhdim, ose në javët në vazhdim, kur do marri rrugë edhe fati e Zotit Berisha, që unë mendoj që institucionet e reja të drejtësis duhet të japin një lloj verdikti në këtë momente. Partia Demokratike do jetë shumë e lirë për të marrë vendimin e saj. Por, Partinë Demokratike ka goditur realisht keqasja saj ndaj ligjit të dekriminalizimit, po. Nuk mund të shkosh me dy fytyra, dhe këtë duhet zgjidhë Zoti Basha. Por, me çfarë po kuptohet, edhe faktori huaj që neve na vërshkon në çdo moment, e ka kuptuar shumë mirë, dhe me çfarë duket I pëlqen shumë mirë kjo qasje Zotit Basha. E kuptoj. Dhe së fundi, ndoshta edhe për gjithë ata që konsumojnë politikë, mund jetë një sezon I vrullshëm, një sesion I vrullshëm edhe në kuvend, me zhvillime të rëndësishme, apo... Pa tjetër. Do jetë I tillë, sepse e para njerëzit e rritë të kampit Basha u duhet të identifikojnë veten. E para duhet të identifikojnë veten për balë njerëzve të Zotit Berisha. Dhe dyta, duhet të tregojnë veten për mungesën e madhe. Mbledhja e ditës, e ditëve të fundit të gushtit, do të regoj shumë realisht arkitekturën e re të Partisë Demokratike. Atyre duhet të vetë konfirmohen, dhe vetë konfirmimi bëhet vetëm në parlament. Dhe qërë. Zotë Andoni, falemderit, ishte e kënaqësi që bisedon së bashku.